Van analiza dhe diagnostikuan me kancer, apo... Jo, këtu. A këtu e diagnostikuan? Këtu, bile, faleminderit, dhe ndoshta nuk prish punë me përmendje. Jo, as pak. Kemi bo analizat edhe ngjizimin te Medical Center. Shkum na për një kontrol rutinë, pa çka është puna. Ata është fort e kanë dhënë diagnozën, sa që në Zvicër kur kemi shku, kur na kanë pyetur neve se sa kohë ka qëndruar në spital në Prishtinë, kur i kemi thënë se na se vetëm se me një kontrol është këtë ke diagnostifikim, atyri ka dogë një qysh e pa mundër, e pa besushme, po. Atje kam bo analiza gjdo ditë, ditë pas dite. Edhe prap kanë ardhën në konkludimin e njëjtë se Arbi është njëtën diagnozë që ja ka dhënë këtu në Prishtinë. Po, atje filloj me njerë kemoterapia. Qëfar ishte diagnoza, jo ndoshta ajo mjekësore, po, ku e kishte kancerin? Arbi ka pas adenokarcinom, në lukët. Në lukët? Po, mirë pa ka pas metastazik. Metastaz? Që i bje se pas shumë kohësh e ka... Po, ajo ka qene keqa, se Arbi nuk ka reflektu se nuk është i smutë. Desa se ka pas Covid-i. Dhe Covid-i në lukët ishte, dhe më thonë, në mushkri, lukët. Jo, në mushkri nuk ka pasën, vetëm se ka pasën në disa pjesë në peritoneum e këto. Po, Arbi nuk ka reflektu asë një simptom se ajë vun për i diqka, për derisa nuk e ka pas Covid-i. Në bas Covid-it dullën pak të simptome, u të ndu gjendja, edhe që dhe të rëmish në audashtë në me shku atje. Po, në Zvicër u shkun, si në Zvicër, spitali Zvicërës. Atje u bë operimi? Po, po atje u bë operimi, atje u bë trajtimi, se në këmë qenë të në kona afer Arbërit, unë edhe nusja, cilën nuk arritin me bë dashmë, po nusja, adi që u dashmë bë nusja, aja ka ardhën për Zvicër të Arbërit. Martes atjeve u bë dyve spitali. Ne kemi edhe një fotografi... E këtu është Arbërit në Zvicër. Këtu është në Zvicër në Lucerë. Se na kemi qenën, këtu është Arbëri në Turqi, gjatë kohë se në basë jemi këtipi Zvicërës. Të Arbëri kanë fillu disa probleme kështu rrugëve biliare, cilë ka pasë e blokatë. Ashtë ta një vitë e gjithë, se në është dashë me shku në Turqi. Këtu është menusën e vetë, se cilën e ka pasë një bashkotare denjë, ajo gjithë sekonde ka pasë Arbëri afrë vetit. Po, pati këtë që i ka nda. Të shkojmë rrëfimin hap pas hapi. Në Zvicër u bën një operacion. Po. Qëndruat disa kohë. 6 muaj. 6 muaj. Po. Dhe pastaj, qëfar ju thanë atje mjekët në Zvicër? Atje i thanë se duhet trajtohet me një target terapi cilën duhet me marë herceptina. Duhet me marë gjdo 3 javë. Dersa se shkaku që ka qenë smundja metastazike, dersa të eliminohen kështë tjetë duke se është pastër krejt, edhe pëse thoshin se është pasër, po diagnozën qëfar ka qenë rëzik shmëria nëse rikëthehet ajo së mundje dhe atër, në fakt edhe ashtu mdoa dhe kërë u rikëthi. A sa kohë është ju rikëthi? Ju ka rikëthi në basë 2 viteve. Në kërë rikë u diagnostifiku, fakta i ka qenë, se atër u po diagnostifikimi, edhe në majnë e fund të majit, në vitit 2023, pas 2 vjetësh nga operimi në... Në Zvicër. Në Zvicër. Gjatë këtyre 2 vjetëve, ka pas simptoma? Gjatë këtyre 2 vjetëve, po, ka pas problemet që thash me rrugë biliare, për të cilët është dashë më trajtu në Turqi. Në Turqi kemi shku, kam do 2 javë, 18 ditë. Këtë në varsit që ka kërku situatë, ka një rrështë dashë me shku, me urgjenë se ndoshin disa komplikime, cilën me pa tjetur dëshkë me shku edhe para termini që e këshim atje. Edhe përso shumë e fështirë, se të otoje me aeroplan një pacient në smundjet kancerit edhe të otoje në për aeroporte, në për aeroplane, kjo është një sfidë shumë e madhe. Plus sfidës që është smundja. Nuk mund trajtohe këtu? Jo. Jo, nuk mund. Na këtu kemi provu me problemet që i këshke Arbëri, nuk këtë rajtu këtu edhe na dëtërimisht është dashë me shku edhe për Zvicër, që jenë në Turqi. E në Turqi pas taj bënë në intervenime, 4 herë ka pas në intervenime. Qëfar periude kohore shko?